أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تأخذه سنة، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. الله تبارك وتعالى إذا قوم صلواته وسلامه متى داشر يتول محمد عليه السلام تندروار ميج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتاكوهمي ما serialin e radhës në kuadër të këtyre serialeve jemi duke folur për gjërat të cilat neve në mbrojnë nga shejtani i mallkuar. Në emisionet e kaluara kemi fillu të shpalosim objektivat e surës Bakare, nga se surëja Bakare është një mekanizëm i cili në mbron nga shejtani i mallkuar, ku me këtë rast pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wasallam thot në atë shtëpi në të cilën lexohet sureja Bekare, shejtani 3 ditë nuk ka mundësi me hyjë në atë shtëpi. Dhe duke pa se çfarë rëndësie të madhe ka kjo sure, atëherë ne qysh para 4 takimeve kemi fillu të shpalosim disa prej kuptimeve dhe objektivave të kësaj sure që përmban domethënie dhe kuptime të larta. Kemi ardhur për afërsisht, kjo nuk është përpjekje për me e komentu këtë sure, nga se komentimi i një sure të caktuar kërkon një qasje tjetër, mirë po kjo është një përpjekje që të shpalosen dhe të zbardhen objektivat e përgjithshme të kësaj sure, dhe ne referencë kemi tefsirin e Ibn Ashurit rahimahullah, At-Tahrir wa At-Tanwir, i cili i ka bën një studim të këtill gjitha surëve të Kur'anit dhe i kanë nxjerr objektivat e përgjithshme të surave. Kemi ardhur tek ajeti 177, ku Allahu te baraka ve teala tregon se mirësia nuk është vetëm që të kthehet koka drejt lindjes apo perëndimit, është fjala drejt kibles. Mirpo, mirësia e vërtet është të besuarit Allahut, një besimin e ditën e fundit, besimin e meleket, besimin e librat e shejta, besimin e pejgamberët e Zotit, dhe kështu më rallë Allahu të barë këvatala përmend gjitha ato virtytet të cilat e plëtsojnë dhe japin kuptimin e vërtet besimit. Pas këti ajeti, Allahu të barë këvatala në përmend se Allahu Gjalla wa Ala një pjesë të ligjeve shëriatike, një pjesë të shëriateve të kaluara, Allahu Dhul Gjilal i abrogon, i anulon, me shëriatin e rritë të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe më thonë, këtu është për qëllim, abrogimi dhe anulimi i shëriateve të kaluara, është për qëllim shëriati i Musës aleyhi sallam, respektivisht Tevrati, si dhe shëriati i Isës aleyhi sallam, respektivisht Injili, e Allahu të barë këva tala e ka sjell një shëriat më të mirë se këto dy shëriate, i cili është universal, e është shëriati Muhammedit aleyhi sallam, respektivisht Kurani famlart dhe mësimet e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj, Allahu të barë këva tala, pas këtyre momenteve, prap fillon me i polemizu dhe me debatu me i dhujtarët, duke sjellur argumente për krijimin e qeve dhe të tokës, duke sjell argumente në ndryshimin e ditës dhe natës, duke sjell argumente dhe dëshmi se si anijet lundrojnë mbi deta, mbi detra e kështu me radhë. Pastaj Allahu te baraka ve teala bën thirrje që muslimanët të ushqehen me ushqim të mirë, respektivisht me ushqim të halalit, ku Allahu të barëk wa ta'ala thët, ja jelë ledhina amenu, kulu minët tajjibati ma razaknakum. O ju besimtar, ushqehuni nga ushqimet halal prej atyre ushqimeve që ne juve u kemi furnizuar, nga se edhe në këtë sferë, disa prej njerëzve kanë qenë jo të kujdesshëm, në qoftë në fitimin e pasurisë në mënyrë të pandershme, respektivisht jo në mënyrë të lejuar, po edhe shpenzimi i pasurisë në mënyrë jo të lejuar, si dhe përdorimi dhe konsumimi i gjërave të ndaluara. Pastaj Allahu te bareku ve teala na flet për muajin të haxhit, na flet për disa rregulla të haxhit, më herët për rregullat e agjerimit, dhe pastaj Allahu te bareku ve teala na flet për një grup të caktuar të njerëzve që janë i dhujtar mirë, po armiqësia e tyre dhe urejtja për islamin është më e vogël, sikur këta në një formë e kanë shprejt një simpatit e vogël për islamin dhe muslimanët, sikur Allahu të barë këvatala thëtë
në ajetin 204, wa minan nasi men yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Thot ka prej njerëzve, prej i lojtarve, një grup i vogël shumë që kanë pas një farë simpatie ndaj Islamit, men yu'jibuka qawluhu, që ata, do më thonë, kanë një farë simpatie, kanë një farë lloj simpatie për Islamin dhe për mësimit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj, Allahu te baraka ve taala prap do të thonë fillon me i sqaru rregullat e përgjithshme që kanë të bëjnë me surën Bakara. Allahu te baraka ve taala përmend në surën Bakara rregullat të përgjithshme dhe përmend dispozita të veçanta që kanë të bëjnë me mësimet e shariatit. Për shembull, po i përmendi disa rregulla që kanë bëjnë me dispozitat e shëriatit, regullave islame që janë të përmendura në mënyrë precize, në mënyrë të detajuar në surën Bakara. Për shembull, Allahu të barëkë vëtara në përmend regullat dhe dispozitat e kisasit. Kisasi është kur një njëri me patë drejt e vret një njëri, atërë shëriat islam ka përcaktu regullat dhe dispozita për këtë katil, si duhet të trajtojmë katilin. Dhe më thonë, regullat e kisasit. Pastaj, Allahu të barëkë vëtara në sqaron në mënyrë të detajuar regullat e wasijetit, el wasije, testamenti, kur njeriu para se me ndru jet, lën testament të rëshigimtarve të ti në lidhje me pasurin që ata e të rëshigojnë. Pastaj, Allahu të barëk wa ta'ala në sqaron dispozitat e agjerimit, e sijan. Pastaj, Allahu të barëk wa ta'ala në surën el Bekara në sqaron dispozitat e itikafit, kur ndokush gjatë muajit Ramazan vendos të mbyllët në njërën prej gjamive, qoftë në qabe, qoftë në gjamin e pejgamberit, po pse jo edhe në përgjamit e zakonshme, me bo itikaf që me qenë sa më i përkushtuar në adhurim ndaj Allahut të barëkut ala. Pastaj Allahu dhe gjithë në surën Bakara në sqaron disa prej dispozitave të haxhit, pastaj dispozitat e gjihadit, pastaj dispozitat që kanë të bëjnë me raportet familjare, në veçanti raportet që duhet të jenë në mes të bashkëshortëve. Pastaj Allahu të barëkut ala në sqaron disa prej dispozitave që kanë të bëjnë me shitblerjen, pastaj Allahu të barëkut ala në sqaron disa dispozita me shpenzimin në rrugën e Allahut të barëku atala. Pastaj, Allahut të barëku atala përmendë dhe dispozita për gjërat e ndaluara, respektivisht për pijet e ndaluara, për verën dhe prodhimet e saja. Pastaj Allahu dhe gjithar në i përmend disa dispozita që kanë bëjnë me jetimin, me fmit bonjak, pastaj dispozitat rrëth trashigimis el mawarith, dispozita rrëth shqitblerjes el buju, dispozitat rrëth kamatës el riba, dispozitat rrëth borgjit, madje një ajet në Kur'anin famlar, i cili edhe është ajeti me gjati në Kur'anin famlar, i cili është në surën Bakara, është ajeti i cili flet për dispozitat e borgjit, dhe ky ajet është ajeti 282, një faqe e Kur'anit komplet. Ja, kjo faqe e Kur'anit është ajeti 282 prej surës Bekare, në spjegon Allahu dhul gjelal dispozitat rreth borgjit. Pastaj Allahu te bareku ve teala në spjegon dhe në sqaron në surën Bekare dispozitat rreth procesit të dëshmive dhe dëshmitarve. Pastaj dispozitat rreth pengut rrehen, dispozitat rreth martesës e nikah, dispozita rreth gjërave që kanë të bëjnë me gratë, ahkamun nisa, sikur se që është cikli menstrual, pastaj dispozitat rreth rregullave që kanë bëjnë me gratë kur ato mbetin të veja dhe u vdesin burrat el idde, pastaj dispozita rreth shkrurëzimit talakit, dispozitat rreth gjithënjes kur nana obligohet me regula islame kur i kanë fëmijët e vogël në periudhën e gjithënjes, dispozitat rreth obligimeve që prindrit i kanë ndaj fëmijëve në nafakat, dhe dispozita të ngjashme. Të gjitha këto janë të përmendura në surën Bekara. Kjo është shkurtimisht një përmbledhje e përgjithshme rreth dispozitave të cilat Allahu te bareku ve teala i ka përmend në kapitullin Bekara. Ne këtu do të ndalemi dhe inshallahu teala në javën që vjen do ta përmbyllim, do ta kemi serialin e radhës me pjesën e 6, një përmbyllje rreth surës Bekara deri në takimin e radhës. E lutim Allahun fuqiplot që gjithmonë ai të jetë nën, që ne të jemi nën kujdesin e ti, që Allah të nëmbron nga e keqja e shpirtit ton dhe nga e keqja dhe cytjet e shejtanit të malkuar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.